Karburanti I cilësisë më të lartë të gjigantit amerikan ExxonMobil, që nga mesi I muajit gusht është prezente edhe në Shqipëri në pikat e kompanisë së karburanteve Kastrati. Marrëveshja që solli këtë prodhim në Shqipëri është firmosur ditë më parë dhe tashmë qytetarët shqiptar kanë mundësi të mendojnë më mirë për automjetin e tyre. Sipas kësaj kontrate, kompania Kastrati do të bëjë të gjithë furnizimin në 78 pika ku gjendet Kastrati me prodhimet ExxonMobil. Dhe në këtë mënyrë, ExxonMobil zgjodhi si ekskluzivitet kompanin Kastrati për të operuar si në vend po ashtu edhe në rajon. Eksperienca e prodhimeve të ExxonMobil është e njohur në të gjithë botën, por në këtë mënyrë suksesi për këtë markë është I garantuar. Kjo do të thotë se në të gjithë këtë eksperiencë në treg ndërkombëtar, tashmë edhe në Shqipëri, cilësia dhe siguria janë të parat për këtë markë. Për të vërtetuar konsumatorëve në Shqipëri se cila është garancia për suksesin dhe cilësinë e këtij prodhimi, ExxonMobil ka studiuar tregun për 5 vite. I ka besuar partneritetin Kastratit, duke kaluar kështu çdo audit mbi cilësinë e produkteve dhe shërbimeve. Po ku qëndron diferenca? Standardet për cilësinë e karburanteve të përdorura nga ExxonMobil I japin mundësi konsumatorëve që me të njëjtën sasi nafte apo benzine të bëjnë më shumë kilometra me automjetin e tyre. Kjo pa ndikuar as pak në çmim. Krasaj, kjo do të ishte edhe një garanci më tepër për rritjen e fluksit të vizitorëve në Shqipëri, duke u garantuar furnizim të automjeteve me karburant të standardeve më të mira. Po ky bashkëpunim synon të sjellë edhe një standard të ri në treg, të shmang abuzivizmin në peshë dhe në cilësi, duke kërkuar kështu institucioneve ligjzbatuese respektim të ligjeve në vend, por edhe të normave më të larta të cilësisë së karburanteve. ExxonMobil me ekskluzivitet Kastratin në këtë mënyrë do të jetë zgjedhja e mirë për të gjithë drejtuesit e automjeteve. Ky gjigant amerikan I prodhimit të karburanteve operon në shumë vende të botës dhe në një vit ka një xhiro mesatare prej afro 600 miliardë dollarë.